Nuk e dija më dëgjon. Unë mentalisht ndodhem në muzeun arkeologjik. Patjetër, unë ndodhem mentalisht në muzeun arkeologjik të Korçës, një muze i cili absolutisht mban objekte dhe vlera të mëdha të kulturës, po ashtu historisë, gjithsesi për të folur më tepër për rëndësinë që ka ky muze, por le të themi edhe për nevojën që ka ky objekt, por edhe objekte të tjera të trashëgimisë kulturore, un kam të ftuar drejtorin Gjergji Koki, le të themi një nga lobuesit më të mëdhenj për të ndërhyrë në këto objekte. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për intervistën. Është thjesht detyra jonë që bëjmë kënaqësi më të madhe dhe këtë përgjegjësi të madhe që kemi ndaj trashëgimisë, sepse është thelbësore për të zhvilluar turizmin, për të zhvilluar themi për të treguar gjithë turistëve ose gjithë vizitorëve të shumë që ka ky rajon i mrekullueshëm, vlerat dhe ti prezantojmë ato në mënyrë shumë dinjitoze.